Ajo që nuk ndodhi gjatë operacionit antidrog të një viti më parë fatkeqësisht ndodh tani. Një efektiv i forcave speciale RNEA ka humbur jetën dhe dy të tjerë kanë mbetur të plagosur gjatë një përleshjeje me armë zjarri në Lazarat. Gjithçka ka nisur gjatë natës kur një grup personash të armatosur kanë qelluar në drejtim të shërbimeve të policisë së shtetit me detyrë në Lazarat. Për pasojë policia lokale ka kërkuar ndihmën e forcave të ndërhyrjes së shpejtë dhe atyre RNEA. Si forcat e ndihmës së shpejtë ashtu edhe RNEA kanë nisur herët në mëngjes një operacion për kapjen e personave që kanë qelluar me armë. Gjatë operacionit në momentin që policia kishte bllokuar makinën me autorët e dyshuar të armatosur, është qelluar mbi efektivët nga një banesë aty pranë. Breshëria ka zënë në befasi efektivët e RNEA-s e përpasoj ka humbur jetën efektivi Ibrahim Basha, 31 vjeç, dhe janë plagosur efektivët me inicialet JI dhe PH, që pasi kanë marrë ndihmën mjekësore, janë jashtë rrezikut për jetën. Drejt Lazaratit janë nisur forca të shumta policore, si dhe drejtori i policisë së shtetit Haki Çako, si dhe prokurori i krimeve të rënda Adnan Xholi. Uniformat blu kanë rrethuar zonën duke ngritur postobllogje të shumta në të gjitha rrugët hyrëse dhe dalëse të fshatit dhe duke kontrolluar imtësisht çdo lëvizje të dyshimt deri në gjetjen dhe kapjen e autorëve. Pavarësisht se Partia Demokratike ka arritur të fitojë kryetarin në 15 bashki, drejtimi i këshillave bashkiak do të jetë tet i vështirë. Sipas të dhënave të publikuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, vetëm në bashkinë e Shkodrës, Partia Demokratike ka mundur të sigurojë avantazhin në këshillin bashkiak. Deri në mesnat, Partia Demokratike ka kryesuar me 5555 vota kundrejt 4299 votave të koalicionit të majtë. Në zonat ku ka fituar Partia Demokratike nuk ka nisur numërimi i fletëve të votimit për Bashkinë e Vorës dhe për Kamzën, ndërkohë që si në Tropoj, Kukës, Lezhë, Pogradec, Selenic apo edhe në Mallakastër, votat e këshillit i kryeson e majta. Një tjetër garë e fortë me numrat ka qenë dhe gara e partive politike. Deri në mesnat, Partia Socialiste ka regjistruar 205.000 vota duke siguruar 27% në total, ndërkohë që Partia Demokratike ka marrë 14.000 vota ose 19% të zgjedhësve. Nga ana tjetër, Lëvizja Socialiste për Integrim ka marrë 125.000 vota duke siguruar 8.000 vota më shumë se viti 2011 kur ishte në koalicion me Partinë Demokratike. Si koalicion, Alianca Popullore për Punë dhe Dinjitet ka marrë 233 3.000 vota, ndërkohë koalicioni Alianca për Shqiprinë Europiane 503.000 vota. Oda tregtare maqedonase turke Mato në Shkup organizoi një iftar të përbashkët, në të cilin morën pjesë një numër i madh i krerëve të shtetit, funksionar, biznesmen dhe diplomat, ndër të cilët ishte prezente edhe presidenti i Republikës së Maqedonisë Ivanov. Në emër të organizatorit dhe mikpricit, para të pranishmëve me fjalim u drejtua kryetari i Matos, i cili theksoi se muaj Ramazanit është një mundësi për partnerët e bizneseve të ndryshme që të njihen më mirë mes tyre. Ambasadori turk në Maqedoni në fjalën e tij para të pranishmëve theksoi se muaj Ramazanit është një mundësi e mirë për afrimin dhe respektimin e njëri tjetrit. Ramazani është muaj i shenjtë për ne muslimanët. Më vjen mirë që shoh një numër të madh të njerëzve të pranishëm së bashku duke ngrënë iftarin. Veçanërisht më vjen mirë që në këtë organizim i pranishëm Nishëm është edhe presidenti Maqedonas, ka thënë ambasadori turk në Maqedoni. Deputetët, partitë të cilëve kanë fituar më së shumti vota në zgjedhjet parlamentare në Turqi, të mbajtura në fillim të këtij muaji, mbrëm vonë janë betuar në Asamblenë e Madhe Kombëtare të Republikës së Turqisë para aktit të betimit të legjislaturës së 25 të Asamblesë së Madhe Kombëtare të Republikës së Turqisë. Deputeti më i vjetër në parlament, Deniz Baykal, ka marrë përkohësisht postin e kryetarit të parlamentit nga Çemil Çiçek. Baykal në atë rast vuri në dukje se parlamenti është vendi ku ndodhen përfaqësuesit e popullit, të cilët duhet të respektojnë njëri tjetrin dhe të bisedojnë. Në betimin e deputetëve mori pjesë edhe presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan. Hungaria do të ndërtojë një mur rrethues 4 metra të lartë, se në kufirin 175 kilometra të gjatë me Serbinë, sipas parandaluese ndaj valës së emigracionit të parregullt. Emigrantët me shpresën për një jetë më të mirë përpiqen të shkojnë në vendet e Europës, duke marrë parasysh çdo gjë në këtë udhtim të rrezikshëm. Shumë emigrantë që kalojnë në Serbi përmes Maqedonisë mundohen të kalojnë në Hungari, që është vend antar i Bashkimit Evropian. Hungaria për emigrantët e jashtëligjshëm është njëra prej portave që hapet drejt Bashkimit Evropian, sado që Hungaria ka deklaruar se do të ndërtojë një mur rrethues në kufirin me Serbinë me qëllim për të përballë problemit të emigrantëve të parregullt. Një grup emigrantësh në Serbi thonë se as kjo mas nuk ka për t'i ndalur ata, ndërkohë që Serbia thotë se ka të pamundur t'i bëjë ballë vetë me valës e emigrantëve klandestin. Javën e kaluar Hungaria kishte deklaruar se si mas parandaluese do të ndërtonte këtë mur.